Dhjetra e qytetarë të Shkodrës morën pjesë në një marshim kundër ndërtimit të kullës shumë katëshe, projekti prezentuar nga kryeministri Rama dhe kryebashkiaku Beci pak ditë më parë në këtë qytet. Marshimi nisi nga busti Luigj Gurakuqit në qendër qytetit për të vijuar deri tek bashkia e Shkodër. Vjollca Laçej, një nga trashëgimtarët e tokës ku po ndërtohet kulla, thotë se ka fituar të gjithë proceset gjyqësore me pronarët aktual të Hotel Rozafa, të cilët administrojnë atë pronë aktualisht. Të mos lejojmë këto kulla të prishin arkitekturën e qytetit tonë dhe vjedhjen e pronave të qytetarëve. Ne i kemi fituar gjyqjet, gjitha, edhe në këto përmarrimi nuk e zbaton atë. Çfarë do të bëni më tej si pronar? Si pronar në këtë rast, por që nuk po ju jepet e drejtë. Ne po vazhdojmë me të gjitha mundësitë që kemi, por kuptohet këtu është korrupsioni vazhdon, nuk ka se këta kanë përfunduar atë vjedhjet e tyre. Organizatorët e marshimit thonë se me ndërtimin e asaj kulle shkelen të gjithë ligjet dhe se shërben për pastrim të parave. Projekti kulls është një projekt spekulativ që shkel çdo rregull dhe ligj në planifikimin e territorit në Republikën e Shqipërisë. Instrumenti i parë që është në kundërshti me këtë projekt është plani i përgjithshëm vendori i bashkisë Shkodër. Shkodra ka nevoja të mëdha. Shkodra ka objekte, monumente kulturore që po bin mrenë. Shkodra nuk ka nevojë për kulla. Shkodra ka nevojë për zhvillim dhe nëse flitet për inovacion, inovacioni nuk është një kull e ndërtume dhe sjallun këtu jashtë të gjitha kritereve dhe jashtë të gjitha ligjeve. Nga KLSH dhe Instat na tregojnë se parat për ndërtimin e kullave nuk justifikohen ligjërisht, pasi vetëm një pjesë e shumave kalon në sistemin bankar. Kjo hedh fije të forta dyshimi të kompanitë që marrin përsi për të ndërtojnë kulla. Pjesë e këti marshimi ishte edhe deputeti Emilia Kuliqi, e cila tha se kryeministri të Rama Shkodra i duhej si vendi i fundit që kishte mbetur pa u shkatruar. Ndërtimi i kësaj kulle është fillimi i shkatrimit të Shkodrës, fillimi i shkatrimit të identitetit të Shkodrës. Me këtë fillim, me këtë prezantim të këtij projekti, po fillon edhe ndryshimi i planit përgjithshëm vendor. Aktivistët e qytetarët që morën pjesë në këtë marshim në rast të mungesës së një dialogu për ndalimin e ndërtimit të kullës në atë vend ku prezantuar projekti, u shprehën se do të vijojnë me të tjera protesta.